Çfarë fshihet në fund të atraksioneve turistike më të famshme në botë? Çdo vit, miliona njerëz vizitojnë vendet e njëjta në Europë dhe në botë ku janë të vendosura atraksione turistike të famshme që tërheqin miliona adhurues. Londra, Paris, Napoli janë vendet ku nëse shkohet, fitohet përshtypja që janë para të gjitha gjërat e njohura, por aty janë dhe shumë vende të tjera që nuk i sheh askush. Fotografi nga Londra, Thomas Saint-Péterry, ka pasur një ide interesante. Ai ka fotografuar pjesët më të pazakonshme të qyteteve nën atraksionet më të bukura. Përfundje hapësirës së kullës së famshme të Eiffelit në Paris është e vendosur një hapësirë për bashkët varrezash i njihet si katakomb. Aty përgjatë historisë janë varrosur rreth 6 milionë njerëz dhe katakombet mund të vizitohen edhe sot. Big Ben, ora gjigande e Parlamentit Britanik në Londër, qëndron mbi një hapësirë të trenave nëntokësor që është e braktisur dhe jashtë përdorimit. Stacioni Aldeuk ishte përdorur si streg gjatë luftës së dytë botërore për të ikur nga bombat naziste. Nën qytetin e Napolit shtrihet një rjet i madh tunelesh që ishte ndërtuar në 1853-shin nga një perandor romak. Tunelet kanë shërbyer si vend strehim në kohë lufte. Në jug të Spanjës shtrihet sistemi i shpellave më i madh në Europë. Barrio de Cuevas në Guadix fshin një numër të madh njerëzish të cilët jetojnë aty që qindra vite.